pse po dalën deri, pse po mendon? Ëh? Pse po mendon? Se kështu kam dal deri tani edhe kur kam pasur të drejtë. U mblodhën gjithë aty. Çfarë bën ta shoh bonë i keq? Ëh, si? Atë bonë i keq. Jo, dhe ti do vazhdosh. Deri tani nuk kam pa. Ej, moj Sara, punta ta ka qenë vetëm për ty, moj Sara. Deri tani, konkretisht. Asgjë, s'ke parë. S'kam qka? Asgjë, s'ke parë, konkretisht. Okay. Ke folë që kur kemi nisë këtë mardhënje. Do me dhëmë vlera e mardhënjës të unë është sa folë unë pra. Jo, jo. E për që bëllu, bro? Pra unë, sa je? Sa jam? Tre herë. Tre raste, kishën kërëmin. Po. Hmm. Sakrifisa karriere ke bërë për mua, të unë kam bërë personal. Ka bërë personal. Jo, me sa dhe një atje të krevati djemë të karriere. Kështu më the djemë. Qëfar personal e ke bërë ti? Stuti për. Ah. Hmm. Edhe marë një njëri që nguron. Që qka? Nguron. Heziton. Ti heziton. Kjo është vërteta vetme, ti heziton. Dhe dalun pas të si kur shtyj me zorë. Unë jam shtytse, po në të mirë të mardhënjës. Po të shtyj të më provosh e je i fort mi aftushëm për të qenë mashkullin njim. Ti? Oh, po të që po bënë? Po të dëshmoj. Si? Jo, për mua e ke dështuar, jo dëshmuar. Big Brothers. Pikërisht se je në Big Brother, se nuk ken asnjë rast tjetër, do jemi mbyllur në katër muret e shtëpisë atëherë, nuk ka çfarë duhet më të ngresh zërin ti. Tani më duhet para miliona shqiptarëve kur un trajtohem në atë lloj mënyre. Se ty të kam. Para 5 minutash më the dole keq. Tani për muhabetin e brojmit. Sha primit më. Primin e Sarova vet. Jo, ato e përdora si fjalë, po jo, më vëlla, unë e mbrojta mendimin tim, e thosh po, më. E kam thënë, prajmi, po, më i dha prajmi. Qa u deshtu në me bu? Sot, kur të thane edhe pak do e raj, Sara, bërdi. Ate e diti se që do e kishe bërë. Se i bje nëse trafë mund t'i se burë. Pa shtu i bje, me trafë. Sti? Pa shtu i bje. Si i bje ndryshe nëse mund të rafë edhe pak. Ti e shikon që unë çdo prime përjetoj emocioni, pas emocioni, pas emocioni, pas emocioni. E unë jo. O Bardhi, e di si është puna, ngrije pa kokën dhe më shikon në sy. Ti mas çdo prime i thua po më dhëm koka dhe do të shtrihesh. Nuk ke ardhë në njërë të më supërtosh për atë që kalovë. I dhe dorën e ndrikot, sot mua qa bërë. Unë nuk kalova si kletë më të mazaj. Ku t'ja dhe dorën sot? Ti i kemi dalë. Jo, aty isha. Ullë. Kemi dalë, s'kisha pëse me t'avon dorën. Si, si? S'kisha pëse me t'avon. Po. A dhe as t'i mu. Jo, më t'a një gjemë. S'të kuptova se qa t'e farë. Ti more vendin. Ku e ditë se artikulova në asë një moment? Puh, oj, sorry. Edhe që lidhe pa kishë më të? Ka që të deshtë me gjyët po është krejtë. Ku e dindi që s'po të testoj në ty? Nuk më testoj. Nuk më testoj. Ti mua më zhjetë, unë të testoj. Ka bëmi. Përgjithisht femër mashku shumë funksionon. Ki testet e ka bëmi. Mashku i përvon vetës. Vetën. Ki testet e ka bëmi. Femër e ka vlerën. Që kur lindë. Më dhe të gjinore, se s'ke në vërë në disë këtë. Më ndë që kam bërë gabim. Qka? Me ty. Mirë. Shumë mirë. Bravo.
Po. Nuk duhet të që më theo. Bra. Ke pasur disa raste, heziton të më dalish në kra, ose nuk e bërë. E mua ka që më mjeftë. Po ha, lafe për ty, po dore sulme për ty, është too much për një njeri që heziton të thëjtë dhe fjallë për mua. Ok? Që unë si thash, unë si bërë. Unë nuk jam këtu. Që ne vetëm të rrim fizikisht pra. Kam pritë më shumë. Dhe unë femër të kaluj sot atë situatë me Endriku në ty. Ti që është para media, apo është dorën vetëm ati dhe bësë kërë si jam aty. Pse? Se do i kja. Edhe nësë është e vërtet. Dhe veç, ja dhash ati. Dhe vënd që të kuptosh nga kesin emocionale, ti qa bërë më mbanë që ndri. Qa dhe?